Ditën e sotme policia ka deklaruar se ka kryer procedurat e saj për kallëzimet që janë bërë për rastin e Gurores dhe ja ka kaluar topin prokurorisë. Sipas jush, kush është përgjegjësi që shkoi situata deri në përplasje? Përgjegjësi jemi të gjithë ne, është mentaliteti, realiteti, kjo shoqëri që kemi ndërtuar. Shiko, ne tani po flasim për atë rast sepse ajo doli me video, me pamje dhe s'kemi çfarë bëjmë. Nuk do të kishim bënë me rastin nëse nuk do kishte dëshmi filmike. Absolutisht. Në çdo qytet të Shqipërisë ajo është një ngjarje e përditshme, e rëndom me ca të fortë që bëjnë ca biznese, me ca hallëxhin që si dëgjon njerëj. Është fenomen. Ajo çka ndodhi aty është thjesht maja e icebergut që ata e nxorën vetë dhe unë habitem se e nxorën, por që po mos kishte dalë ajo video, ne thjesht do bënim sikur këto nuk ekzistonin. Por në fakt të siguroj që në çdo qytet ka gjithmonë diçka që nuk shkon, kur ligji dhe i forti ndonjëherë nuk është ligji që vepron, por vepron i forti. Por mua nuk më shqetëson më tepër ajo çka doli me pamje në video. Mua më shqetëson pak kjo drejtësia e show-ut. Pse duhet bërë kjo kërkesa e zotit Ametaj pikërisht sot? Zoti Ametaj ka të paktën një vit që është në hetim. Pse këtu gjithmonë spak mu vendos të marri hapa sa po ka ndodhur një gjëm tjetër në thonjza? Pse këtu gjithmonë spaku përdoret për të hequr vëmendjen nga një ngjarje dhe për ta çuar në një ngjarje tjetër? Kjo mua më duket shqetësuese dhe kjo nuk tregon asgjë më tepër se spaku po funksionon me telekomand. Nuk ka rëndësi fakti. Pra mendoni se edhe kërkesa e sotme, pra lënia e datës pikërisht sot është e qëllimshme? Absolutisht. Po absolutisht, zoti Ametaj ka një vit, ne kemi një vit që po e dëgjojmë këtë histori, arrestohet sot, arrestohet nesër. Pse ndodh ka gjithmonë çuditërisht që brenda 24 orëve apo 48 orëve sa ndodh një ngjarje që dëmton qeverinë, ndodh patjetër një ngjarje tjetër që ta nxjerrë qeverinë si të mirë. Pra kjo nuk ka kuptim, nuk janë rastësi këto. Një herë mund ndodhi rastësisht, dy herë mund ndodhi rastësisht. Po pse sa herë plas këtu një bomb, atëherë duhet ndodhi diçka dhe gjithmonë përdoret spaku. Qofse e mbani mend para pak kohësh përdorej OFL-ja. Sa herë ndodhte diçka dërgoi OFL-ja në një qytet për të bërë raprezalje. Mua kjo më shqetëson më tepër që ne dukemi sikur edhe drejtësinë e kemi kryer në show. Por ndonjëherë drejtësia është procedurë, por kur nuk duhet jetë show. Avokat, kam një pyetje tash, ndoshta kjo është pyetje në 100 milion dollarësh, ëh, pak e vështirë, pak e gjerë si pyetje. Çfarë mendoni ju se do të ishte një zgjidhje për funksionimin e drejtësisë siç duhet, siç është trumbetuar në fillim 2016-ën kur u miratua reforma në drejtësi dhe si mund të funksionojnë më pas edhe institucionet e tjera, edhe policia, duke marrë shkas nga ngjarja e Borizanës dhe e Thumanës, kemi një komisariat modest të fushkrujës, ku policët apo oficerët e thjeshtë e kanë pamundur që të kryen ligjin dhe të zbatojnë ligjin në kushtet kurëprorët e tyre i ndalojnë apo i bëjnë presion dhe të vetmit që ngarkohen më shumë me përgjegjësi, në fund janë pikërisht policët, oficerët e thjeshtë që nuk kanë ndoshta lidhjet me politikën. Çfarë mendoni ju se do të ishte zgjidhja, ilaçi i drejtësisë dhe funksionimit të institucioneve në mënyrën e duhur? Do përdor një shprehje të ndjerit Sabri Godo, dikur ka thënë që për aq kohë sa ne këtu të gjitha veprimet, ligjet, mënyrën e të vepruarit i bëjmë me shqiptar, këtu gjithmonë do shkoj keq. Vetëm nëse do sillim car kinez, tha ndjeri dikur, ndoshta do ndryshoj diçka. Ne e kemi kthyer mënyrë jetese korrupsionin, mungesën e drejtësisë, e kemi kthyer mënyrë jetese këtë gjën që po t'ja tregosh dikujt tjetri që është jashtë territorit të Republikës Shqipërisë, thotë, ora jeni të fortë se si mund të jetoni dhe se si mund të ndërtoni jetën në atë vend ku asgjë nuk shkon mirë dhe çdo gjë shkon keq e më keq. Dhe këtu, pavarësisht se ka ngelur ajo shpreha që fajin e ka Berisha, po kam përshtypje se një shtet pa opozitë drejt kësaj do shkojë. Dhe pra që posa ne kemi ngelur këtu me një parti shtet, unë nuk habitem që më keq do bëhet dhe asgjë s'ka për të ndodhur e mirë për të dhënë përgjigje asaj pyetjes tënde se si mund ndryshohet gjëja. E qartë. Zoti Ametaj, falenderoj shumë për kohën dhe për opinionet e gjithë informacionet e vyra që na dhatë.